Bajram Begaj sot feston një vjetori në krye të presidencës, ku do të mbahet mend gjatë për mjaft bëma. 24 korrika ju betua mbi kushtetut se do i shërbente vetëm ligjit, por në këto 365 dit, duket se presidenti i ka shërbyer me devot shmëri kryeministrit Rama dhe mazhorancës. Nga një verifikim të faqa e presidencës rezulton se Begaj ka firmosur plot 130 dekrete, mes të cilave dhe ligje shumë të kontestuara. Begaj i firmosi ligjin për portin e Durrësit, një ligj i hap rrugën zaptimit të gjithë zonës. Ndërkohë i vetmi ligj që u kthye nga kreu i shtetit është ligji për dekoratat, pra ligji që prekte vetëm interesat e tij. Mazhoranca tentoi t'i hiqte presidentit dekoratat dhe Begaj refuzoi. Ligji ka mbetur në sirtaret e kuvendit. Pra mund të thuhet se Begaj ka shërbyer me devotshmëri përballë atyre që e votuan. Si shpërblim kryeministri Rama i rriti atij pagën. Begaj merr afro 5 milion lekë të vjetra në muaj. Po ashtu kur u shpërnda buxheti, ju dhan fonde më shumë. Gjithashtu Rama i dha 6 milion lekë për të mjekuar dorën presidentit, dorën me cilën i firmos dekretet. Duhet theksuar se gjatë një viti në detyrë, Begaj ka qenë tërësisht i izoluar. Askush nuk e di se kë ka stav dhe me kë këshillohet Begaj. Po ashtu, ai nuk ka dalë në asnjë emision televiziv. Intervista e vetme edhe prej tij ka qenë me regjistrim dhe mirë planifikuar te Zëri i Amerikës. Begaj ka shmangur po ashtu prononcimet për gazetarët dhe në shumë raste sensitive ka qenë i heshtur ndërkohë që duhej reagimi i tij. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.